Adriatic Gacaferi është një prej djemve i cili është një guid shumë e mirë për ju nëse dëshironi të ngjiteni në male. Do të na sjellë sonde detaje për malet që mund të ngjiteni, jo vetëm të rriturit, por duke ju bashkangjitur edhe fëmijët tuaj. Adriatic, të ftojmë në studio. Mirë se erdhe. Mirë se gjeta. Këtu bashkë shkojmë, je këthy, sa po je këthy, besoj një vikend i ke kalu po, në gjitje, po. Në cilën do prej ulseve që të pëlqenë më shumë rahatovo. Ku ke qenë së fundi me në gjitje? Dje kemi qenë në majën e Shkelzenit, është afër kufijit në Kosovën, në Tropoj, në Shqipëri, dhe më thonë. Kemi qenë një grupë kështu me një gjitje dimërore, për që e vetëm. Ai është mbush, janë mbush këto malet sepse ju po ecni gjithmonë, janë mbush këto me borë. Me borë, po, domethënë se ta kalon zonën 1200-300 metra, edhe për mi është këto me borë. Është vështirë, besoj, është mas fizik me bu hiking në këto kushte. Po, varësisht se për shembull dje për çudi maja Shkëlqenit ishte më lehtë me borë se sa pa borë për shkak të relefit që ka. Ka një relef me gur. Po bora ke shumë e mirë edhe pak si eron edhe u bëj ke si ku shkallë shkallë. Po kërësisht dinit jem pak ma të vështia. Ke, unë e përmenda pri fillimit që një pjesë e madhe shtetarve po pushojnë edhe po kërkojnë vazhdimisht pika ku mund të ashirë po. Borën, në sjenë se në qytet nuk e kemi borën, e kemi një kohë ma vjërisht së sa dimër në Prishtin edhe në qytetet tjera në shumicën për tyre. Ka zona ku mund të vizitojmë bashk me fëmijët dhe të bëjmë hiking realisht sepse është e vështirë për ata që dëshirojnë ngjiten për herë të parë. Po, ka edhe në vjesht, si kur edhe në rafsh, dimi këtë rovanu pak, po ka borë, nuk ka që s'ka borë. Në Kosovë ka shumë zona ku mundë me jetë, po disa janë shumë atë fështira më qasë, për shkak të infrastrukturës që kanë, rrugë të pashtë rrumë me asfalt. Që nështë ta për disa rësi është edhe pak më mirë, sepse piru në vjesht, po ka edhe zona ku janë shumë të letë të qasë, në që është rrugova, edhe jo vetëm të pjesa gujtë, koqa po koqishë që njëtë, po ka edhe fshatra atje shumë bukë, si që është Reka, Lagës, Drelaj, Dugaiv, disa fshatna që faktikisht nuk janë shumë popularizum, po janë shumë bukur dhe tash ka borë aty. Është edhe pjesa jugore e Kosovës, ku është Brodi, Rstelica, pjesa Dragashin me fshatrat e vetë, edhe pjesa lindore, ku përfshin malet e sharit, ku qasja është shumë e lehtë, të fillu prej Përvallë, Brzovice, ato fshatrat Ljubunje, rrethit Ljubotenit, këtë këtu janë që kanë qasje momentalisht. Kanë qasje dhe janë leta, cilat për tyre po, janë më të leta, sidomos për fillestarët. Edhe nëse mund dhe të regjia të shohem edhe fotot, nuk e di nëse po i shohem tashmë, në ka dërgu po, Adriatiku shumë foto, sepse dhe gjatë në gjitjeve, bënë edhe foto pa tjetër, po, përveç që shihem për vetin, danë natyren me gjithme. Po, në këtë muajin e janarit, zakonisht kjo borë a parë mund të pas pak rreziqe për urtëshë. Kështu që unë i preferoj këtu malet që janë më të buta, jo pjesën e bjeshëve të nemna, por malet e sharrit, edhe komplet, domethënë që ka masivi i sharrit prej në Ljubotenit deri në Brod Dragash. Për shkak që kanë relefin jo as të pjerrt, Brodi për mua është ndoshta vendi më i përshtatshëm për me fillu e ecin, për shkak se edhe qasja është shumë e lehtë me kërë, është asfalt deri diku te 1000 diçka metra. Edhe ka edhe teleferik nëse duhen me shku manual 2000 metra për ata që s'mundën me shku, po dhe relefi nuk është aq i pjartë. Kjo është një pikë që mundën me vizitu, Brodi, ku tjetër mundën me... Mundën edhe fillu edhe në Boge, jo të pjesë askimit, për të kja unë adjath që lidhët me hajlen, është shumë mirë dhe relefi është jo shumë i pjartë, i rafshtë, vetë se një prej kushtëve kryesore për ecje dimnit është edhe garderoba veshja, janë shumë të rëndësishme. Faktikisht është gati si e pa mundshme me bo hiking dimit pa të, pa këpucë zgore tekst, pa getët që janë atë mbëllohet të rëthë busë mështë të bora, edhe garderoba jaknet të pantollat më konë shumë të letë, po zakonisht në këtë pjesën e partja në ardhë, bora pak e butë edhe sharën, për këtë arsi vjen edhe këtu rrath, korpat, ose snow shoes që i thonjë, që fatmirësisht tash mundën më gjithë edhe në pejme që i ranë, jajtë sukur dhe skijat. Edhe mundër me pas po, matë që në letë. Ma kujtove të kësham të amëngjeri kërë i kemi këshirë, që përse kam pas kërë kam shku në bordi ka ato si të tenisit që në kënë, se reketa të tenisit. Ajo, e tenisit ka qenë tradicionale që është kërgjivu atje në pëllë të vërë, për e të parë, për ta është jëndo alë të leta me plastikë. Pak, ma interesant. Po. Ka edhe mi ble, në gjë është letësu mënyra për mi ble këto pa isje në Kosovë, sepse shumica prej njerëzve që bëjnë hiking, që unë një dalin jashtë vendit për mi ble pa isje të tyre. Ka fillu më letësu pak,
kemi këto dyqanet e mëdha që kanë filluar me pru gjërat e Kingit, edhe pse ka pak ndeshmëri te garderoba me skijimit, po nuk është kajtë njëjtë. Meqense skijim të skijimit është shumë skijim rrit edhe rrobat mund të më konë më të rrosha, për hiking është e kundërta, rrobat duhet më konë që të mojnë ngrohtë, po shumë të lehta, të nxehta. Po ka filluar tash kam i ble. Zakonisht na bleshkatarët i përdorim edhe kështu dorës dytë, meqense janë shumë strajta këto tvarat. Po ka filluar ka edhe në dyqanet tona me ble. Po edhe këtu të zonat malore ka klub, agjenci, kompani që japin edhe me qire pajisit që qenë shkorpat, shtagat. Keni po folim për pjesën familjare dhe për pjesën e personave që shkojnë për herë të parë ose thjesht dëshirojnë me i kalu këto kohë të pushimit, por patjetër është edhe një grup i madh që tash janë bu profesionistë në përngjitje. Hiking është një trend në rritje të madhe në vendin tonë tash e disa vite. Çfarë pika rekomandon për ata që tashmë janë duke u ngjitur dhe nuk i kanë bërë deri tash më të tjera të Kosovës? Po, faktikisht këtë profesionalizëm s'kem kalu hala kërkush në Kosovë, me qenë se jemi pak larkë për vendet tjera, si është Zvicra, Slovenia, këto. Po, hikingi edhe në gjitën përgjësi, bjeshkatari alpinizmi është të shku shumë rritje në Kosovë, se cilin vëtë, se cilin herë që vë dalë me jetës, po shë ftyra ma treja njëzë ma të interesum me jetës. Kosova fatë mirësisht është shumë e mirë për hiking, me qenë se falë reliefit që e ka dhe bjeshket e sharrit, po edhe këtu matbuta në vëri që jenë shala bajgores, gollakut e këtu, edhe në përëndim bjeshket e nemna, ofronë gjithçka që i duhet një bjeshkatari, prej në një ecës ma të letë, një ecës me jo vështërsit ma, deri të ngjitjet ma teknike, që jenë këto anët vërjore të shumë majev që shëshvaja veterniku të shverdës, e ka anën vërjore që e ka vështërsin ma të fështirë, ma të mundshme të fështirë. Po gjithashtu edhe fatmirësisht na nuk jemi shumë largë për vendet tjera, shumë malizi, Shqipnia, vetëm 2-3 orë largë për Prishtinë është Valbona, që është një mrekulli për krejt bjeshkatarët edhe alpinistat, ofron edhe aty çdo lloj ngjitje deri te ato që e kalojnë vështirësi normale. Prej, ta bëjmë një lloj planifikimi të buxhetit, është e shtrajtë ngjitja për shembull për një familje, nëse dëshirojnë me bosi një trend të tyre që ndjekin 2-3 herë brenda muajit ose 2 herë brenda muajit? Fillimi është pak i shtrajtë, me qenë se pajisjet, kpucat, çaj janë një shtrajt, apo tani mamaj s'është i shtrajt. Një herë kur i ke, po, nëse shumë gjëra për shembull që janë shkopat, kozma ose diçka që atë vinë, blejnë vetëm një herë, nuk janë përdalim nga këpucat që pa duhet ma shpesh, jenë dhe gjonë në qanta për shambull blejnë vetëm një herë, se një herë në 50 vjetë. Qanta ashtu me thepe ose që shumë gjitje se... Po, tash, këpucat duhet më konë pa tjetër materialit Gore-Tex, që jenë rezistent edhe në dajujt, po dhe që nuk t'i dyrësitin komë të shumë, zbojmë për sjenë. Është rëndësishme shumë, pa, për mu, pa ma parasysht, është vera dimen, këpuca do të më konë të thejla, që me ta majtë komën ma cigut, me qenë se relefi i bjeshkës nuk është shumë i drejtë. Për në këtë, zakonisht në këtë kohë të vitit, janari, nuk është shumë akull, me qenë se kemi buar ta ma herët ka pak, për vetëm kërë e kalen lartësin bi 2.000 metra, 2.200-300 metra, që shumë pjesë të vendit tonë të sharë edhe bjeshtë e nemë dhe kalen e lartësi, mundu dhe pas akull. Për ata tërë është domosdoshme me kthetrat ose kramponat që shqetojnë dhe kozma alpine, me qenë se është për sigurinë tonë, kurse kthetrat janë një pajisje veçantë që ndonë për një këpuca, që në Kosovë së mundën më gjithë, por gjindën online më blenë dhe nuk janë ashtrajtë, adha ato blenë një herë. Nuk blenë më shumë. I mbarë me vetë dhe kur të po, në vitëm besaj i vendohet. Po, e shumë sigur, ta është si një kod beshkatarë ose alpinist, që dimrit nuk ba mundis në bjesh pa këthetra dhe pa kazën. Si pas i njërë. Po, po, sigur, është e njëjta, është po. Krejtë saj për jude. Adriatik, përveç krejtë fotove dimrit që në ke sjell një pjesë ku e shohim si loj pramere, është të gjelë brem, për me nga tregu një rrugë tjetër. E bërë një edhe dimrit edhe këtë rrugër edhe pse është sezon tjetër në fotografi? Po, për shtegu në fiksë o Balkanik fjallë, në po. Po, ka fillu më bo dimnit, dhe më thonë jo vetëm Zvistra, po bo destinacioni turizit maljor. Këtë vit na kemi Zvistran që po vinë dimrit me jetës në bjeshtë e Kosovës edhe Shqipëris. Filo, bot, për jo, qysh, është, sepse shtegu Pixel dhe Balkan është një projekt ndërkomtari Gizit, që kalon në për tri shtetet, Kosovë, Shqipëri dhe Malizi, në zonën e bjeshtë në të nëmra. Ideja ti ka qenë për mi bashku tri shtetet edhe me bo matë të letë qasin kufitarën ta, për mes maleve, të
në tri shtetet shtegu kalon e zonën e Bjeshve të Nemëna. Edhe është 192 km i gjatë, bëhet mesatarisht për 10 ditë, çdo ditë me 15-20 km ecje, nuk është aq e vështirë, që s'ka edhe aq shumë ngjitje, ka janë 2 ose 3 ditë që ka më shumë ngjitje, ditë janë më pak ngjitje. Edhe fjetja bëhet në Bujtina ose në Plav, edhe në Plav edhe në Valbon ka herë bëhet edhe në hotele, më shumë hotele. Ky shteg verës ka qenë shumë i popularizuar nga turistë të huj. Vitin 2013 është shpallë si projekti më i miri për turizmin malor për të ardhmen. Këtë vit ka pas diku mbi 2100-2200 turistë të huj që kanë ardhur dhe kanë bërë shteg në tri shtetet. Po është ka filluar edhe dimri në pas kërkesa, është për shkak të trelefit disa pjesëve që është më zëshme jo për këtë shtegun, po pjesë. Për shembull të pjesa e rrugoves, me qenë se në Kosovë kështë e ku kalën të bjesh ka uniku të pika tre kufitare, me vazhdu të bjesh të isniqit dhe qanët Milishevc edhe me ranë rrugovë. Kjo pjesa rrugoves, me qenë se ka qasin më atlet, është reka lagës Drejlaj, me mundësi me në gjitë majnë e halës, ka fillu mu bo ma i kërkum edhe në për të guj kuq Milishevc. Me snow shoes. Gjithë këto ecje. Të dojmë të ecjet e zakonshme, zakonisht i sho që janë në vikende, gjitha lajmërimet bëhen për vikende. Ndodh ndonjë periudhë këtë vitit kështu kur janë pushime ose verore ose pushime dimrore që një pjesë e madhe e qytetarëve pushojnë që bëhen çdo ditë, ka çështje për shkakun të martën, të mërkurën, të hënën, ka hiking apo nuk ka grupe të tilla? Po, tash unë verës punoj me si guide malor në çështegun pikë të Ballkanit dhe zakonisht gjatë këtij verës jam në Alp. Prej 5 ditë grupin, dhe më thonin të rarën 5 ditore, dheri të 10 ditore se 15 ditore, disa grupe. Vjeshtjen atje dhe ditëve tje për më varësi që shë gjonë kohë. Po ka guid, asë po, një pjesë më dhe nuk po, njësën pa një guid. Ashtu. Ka kompani cilat ofrojnë guida qdo ditë që duhet, po nëse ti bjesht të Kosovës, dhe më thonë, përdalim nga bjesht të Shqipërisë, sepse jatë jenë me një relef shumë atjegë, Valbona, Thethi, sa ti mujtë një po, bjesht të Kosovës jenë shumë atë qasme dhe shumë atë leta. Nëse një rrugë bën një herë me një guid edhe ki veç pak orientim, ta shka edhe pa isi që një GPS, shtu mund është me bo edhe pa guid, kur dhe që dënë. E kampingët, a janë të përshtatshme të ashtimrit? Kamping, Po, fër camping është shumë rëndësishme pajisjet. Dhe më thonë, përdalim nga vera, se verës nuk është edhe qështë. Ajo, po. Dimnit për camping janë shumë rëndësishme pajisjet, me qenë se është shumë ftoft ka njëherë. Ka herë nuk është edhe që ditë rështë ka dy ditë dimnit që për shambull për vitin e rishin bjeshën e strelësit edhe më do që më afto... Kërë ki festu vitin e rinë po, dhe njëshkë? Po, mahe dhjeshtë të elësit. Faktikisht, mahe së mëjtë me nga e kampin, se se ke shumë frimë, më rëmë pak ma poshtë atje të zonat stane, vëllën stane. Me që se vjeshka strelësit është njësë si një vjesh panoramë që shirë këtë Kosova për isaj. Do me thonë, në këtë herë në fundit që kemë, në altë ishtë kë gati si manë zetë se sa poshtë. Varsisht, për që ka për rrimë arit dhe klima, po në këtë zonë, në këtë sezonë e dimit, kampingët jenë pak ma zeshme. Nëse s'ki pajisje të mira, të marka të mira. Ose dushme që jenë shumë profesionistë në këtë po, poshtë. Edhe mos më tutë në atë. Po, frika. Shrika është një tjetër që se cili e mundë në aspektin e vetë. Adriati, ku është destinacioni Rodës këtë vikend? Keni ecje? Po, këtë vikend është Malet e Sharit. Kom një bashkan gjitë një grupit Shqipëris që vinë me vizitu Malet e Sharit. Me bo një maja aty për mdo këtë emrin Treska vetë. Që është në vargmali në traversën e Sharit. Kurse vikendet, zakonisht në këtë që shtashtë dhe maherët, në muajin janar bojmë kujdes mos me vizitu shumë malet e Valbonës, Thethit, për shkak se janë shumë të përpërisur, pa mundur me pas orteqe. Mundohemi bo më shumë malet e lehta, që janë malet e Sharrit, Korabit, Rrugoves pak a shumë, edhe anët jugore, me qenë se e kap dili, edhe trupi rrim pak ma nëzet në dili, edhe qasja është ma letë, se e shkrim pak ma shumë borën. Tërë ta bëjmë një përmbledhje, Shari, Korabi dhe Rrugova në anët jugore, këto duhet jenë destinacionet e jume që për andishtë, nëse jam synit bërë ecje të ndryshme dhe shini grupe të shumë ta duke bërë ecje. Po, tash në këtë mujnë e janarit, është një vetëm në Sharë, Rrugovë, paka shumë këtë anën e majta e djatë ortografike Rrugovës, malet e Korabit, ose malet këtë në vërit, Kosovës, Shale, Bajgores, Kërdok. Ka gjatë i faleminderit shumë. Faleminderit edhe për juve, faleminderit shumë. Faleminderit. Kemi reklama, rikthehemi pas pak, shkojmë në kuzhinë për të pa se si po shkon gatimi dhe vazhdojmë pjesën e kronikave që ndronim me Klan Kosovën.